Live from Tirana. Live from Tirana. Tani, jam në orën e 2 të transmetimit me një personazh që unë e kam shumë për zemër, ndonse takohemi live për herë të parë. E pranoj publikisht, është aktorja ime e preferuar në Portokalli. Janë dhe një dy tjera, po kjo është e vetme që realisht me zi prest ti dali momenti skenik, sepse e dashuroj, pik mori funda. Një Albana Perhati, mirë se vjen Top Radio. Mirë si u gjeta, edhe unë jam e dashuruar përfundimisht me zërin tënd. A me rritani. Po. Që e që mendon, qërë botik shumë? Albana, sot e kemi për një, po themi biset pak ndryshe, sepse nuk do të flasim për rolet e saj të spikatura në botën e teatrë shqiptarë. Po se gjaj i shofin çdo diel tani, që nuk kemi çfarë flasim për atë. S'është nevoja. Nuk do flasim as për dialektorizmat e saj, megjithëse me qeve kishim bëu intervistë kështu si, kështu si kështu. Por do flasim për udhëtimet, duke qenë se nuk flet në dialekt se unë instinktivisht filloj flas si ty pastaj. Nuk e kuptoj pse. Gjithuish me të rrim mirë atë. Mshaj vendit. Nëse se po përpiqemi të jemi serioz në bisedën tonë, shumë serioze. Do të flasim për udhëtimet, pra për le të themi 5 vende më të rëndësishme të Albanës gjatë jetës së saj, që do të kenë kujtime, që sigurisht mund të kenë situata qesharake, mund të lidhet me familjen. Do të zbuloj Albana, po pas pak, sepse nuk mund të lidhet pa të qerasur me një super këngë që vjen nga Butrint featuring Maimo, Dream Girl. Rikthehemi sërish live from Tirana. When you're gone nga Shawn Mendes, edhe na gjen mirëfilli të futur në bisedë tani, sepse do udhtojmë në mënyrë radiofonike me Albanën në këto vendet e saj ku kanë histori, ku kanë ngjarje. Se për të gjithë ju që nuk e njihni Albanën, po dhe patjetër që e njihni, se 16 vjet nëpër ekran çdo fundjavë është bërë pjesë çdo shqiptari nëpër shtëpitë e tyre, duhet dini që Albana është një natyrë shumë energjike, pra nuk është nga këto divat që rrinë, më kuptan, më nefregista, dhe më dhaja, që janë gjithë kosën paru kare, që rrinë me bodyguard dhe fshie në për e sotë. Ja, nuk shko në për Dubai, apo ja, dhe mund shko, shko? Unë jam nga femrat e para në Shqipëri që ka shku Dubai, sa kështë e dalë filmi Sex in the City, okay, në 2010. Dhe Albana direkte për në Dubai, o? Ashtë dhe. E nisi me vëndin të femrat? Po, atëherë shkuar. Se po ja ulëm kolegë. E zeza malot. Ndjeju do fillojmë të flasim me emra pas pak. Po. Përqëndrohemi. Vendi i parë, po themi që sikur s'na dëgjon njëri. Vetëm unë ti dhe gjithë Shqipëria, po. Vendi i parë Albana, po themi që ti e ke shumë të shenjtë si udhëtime dhe si vend me gjitha. Vendi i parë, në fakt është një nga kujtimet e mia sa të bukura dhe të cikletshme. Edhe ka qenë udhëtimi im i parë fare. Nuk është një nga vendet më të bukura që unë preferoj, po është një nga udhëtimet që unë nuk do ta harroj kur. Isha në 2000-shin, kam qenë 18-19 vjeçë. Okay. Familja ime sapo kishte vajtur në Itali dhe unë të shkoja t'i takoja. Dhe udhëtimi im ishte me traget në Bari, turës Bari, dhe pastaj duhet merja trenin dhe të shkoja në Gjenova. Okay. Ishte udhëtimi im i parë, nuk e kisha aberin fare, nuk e dija çfarë ishin trenat, si funksiononin trenat, dhe ai ankthi se mos humbas trenin, se mos humbas destinacionin, dhe realisht i humba të gjitha. Humba dhe trenin, humba dhe destinacionin. Pra le të themi një nga udhëtimet e tua më të para, ka shkuar, Beter, domethënë, po tani kur e kujtoj, është do doja ta bëja edhe një herë atë udhëtimin, se kishte shumë adrenalinë. Duhet të ndroja trenin nga Bari në Bologna, atje humba një tren, nuk e arrita dot. Pastaj ngatrova, shkova për Milano, mora një tren gjithë Italinë, vetëm aty. Një udhëtim prej 9 orësh, unë e bëra te 15 orë. Të mërshtatshëm, si më qenë në Amerikë. Po, më në fund arrita në Genova. Si ishte të ishe një 18-19 vjeçare vetëm në mes të Italisë? Po, e para herë në traget. Domethënë që ishte vetëm sy që të shikonin me kësh kjo. Se, po flasim për 2000-shin, no? Që themi qartë për gjitha. Pastaj u futa, u mbylla në dhomë, traget, dhe nuk dola më deri në mëngjesin që duhet të diljat që do mbrinim. Pastaj ai treni që ndroja sa një vagon një tjetër, që se kisha birin e biletës, që duhet të printohesh të bileta, unë se kisha printuar, ja kështu të gjitha që nuk i dija realisht, se era e parë për mu që u toja me tre.
E dëgjoja me vëmendje kur fliste që arritëm filan vend, filan vend, mos nuk e dëgjova mirë, duhet isha në vëmend. Do të ishte ishte siklet shumë i madh, po sot kur e kujtoj me vërtet ka qenë një adrenalin, ka qenë shumë bukur. Leja dorën. Në një djalë simpatik aty që ishte te vagoni tjetër që unë shkoja kështu, mos më shikonte. Mos kam humbur dhomën pa dashje, më ndihmo se nuk di të flas. E këto, edhe këto flirte të rrugës. Po ja, është thim shumë i bukur dhe e mbaj mend. Edhe kujtoj tani që ato kohë ka qenë ankth për mua, po tani që e kujtoj me vërtet e kujtoj me shumë fal. Natyrshëm më lind pyetja që mund të jetë klishe në tingull, po duhet bër. Sa e vështirë ka qenë për ty Albana që ti je larg familjes, po themi, në kaq vite? Shumë e vështirë vitin e parë, shumë, sepse isha shumë e lidhur me me familjen. S'isha ndar kur. Edhe viti i parë ka qenë vetëm qarje. Qaj mami, qaj unë. Qaj mami, qaj unë telefon. Derisa një moment thash, okay, stop. Nuk do flasim më çdo ditë. Do flasim një herë në javë. Që të filloja të mësohesh atë çik me idenë që tani je vetëm Albana dhe duhet t'ia dalësh. Duhet t'ia dalësh. Po kam pas peripecira shumë të bukura. Për shembull, një herë e kam marr mamin telefon. Po në atë kohë që duhet paguaje për telefonata, nuk kanë qenë si tani që ke oferta. Po pra po, blije kartat edhe blije ka marr mamin telefon si të bëja fasulet, dhe fasulet më shkuan, mund të kenë shkuar 100.000 lekë. Se nuk dija të bëja fasulet. E ke djegë edhe një. Mami më shpjegonte një orë në telefon se si duhet bëja fasulet. Të tmerrshme, domethënë. Imagjino Albanën duke gatuar fasule dhe mund të bëjë. Po tani jam bërë një kuzhinjere shumë mirë. Fantastike. Nuk e djeg më. A nuk e djeg më. Apo ke tentuar të djeg edhe. Pra marrëdhënë edhe me fasulen, kalojmë në një tjetër temë tani. Po, po. Bukur fort. Vendi i dytë që lidhet, po themi, me kujtimet e tua, cilin ke përzgjedhur? Vendi i dytë është jo, këtë do ta lë të parin, do ta lë në fund këtë. Vendi i dytë është Dubai, siç e thash, kam shkuar në 2010, sa kishte dalë filmi atë 2010-2011 diçka, që dal filmi Sex in the City, edhe u fiksova, duhet shkoj edhe unë me shoqjet e mia. Edhe shkova. Çfarë ke kaluar aty? Ishte shumë bukur, kalova shumë bukur, po nuk më bën më që është vend që nuk më bën që të shkoj prapë. Pra si më thon, është nga ato vendet që të vel në një farë mënyrë. Po, okay, shikohet ajo gjëja e bukur që kanë ata të luksin, atë ndryshimin midis luksit dhe sa dy hapa më tutje është shkretëtira, varfëria, po nuk është nga vendet që do shkoja prapë me kënaqësi. Si ka qenë, po themi, përqasja e parë e jotja nga Shqipëria në realitetin e Dubajit? Okej, okay, atëherë ishte edhe fjalë, tani nuk e di se si është lirua apo jo, po atëherë për shembull nuk lejohesh të kapesh edhe për dorë me partnerin tënd, okay. Apo jo ta përqafoja, apo nuk kishte pastaj lokale ku ti mund të shkoje të pije një gotë alkool. Tani nuk e di si është, tani ka besoj. Ja ti pyesim se e kam bodi si me qenë duik për shijak Dubajn, po. Po, atëherë jo, s'kishte, madje unë ditët e fundit mora vesh që hoteli ku ne ishim kishte një lokal të vogël që mund të pije dhe e moram vesh ditën e fundit. Sa bukur, më thon, Albana shkon në vendet ku duhet shkuar në periudhën e gabuar, si më thon. Do të paktën këto dy vende deri tani, ëh, Itali ta bësh për 15 orë si më qen duke ikë. Jo, me Italinë që në atë kohë, domethën ka qenë hera parë dhe fundi që un kam udhëtu me traget edhe me tren me ik. Nuk kam, nuk do të fjalë. E krym. Shikoj, do të qeras me një këngë tjetër tani, Circles nga Gavin James, edhe do rikthehemi sërish live from Tirana, se kemi edhe ca vende të tjera të histori tjera me Albanën për të diskutuar. Albana, më thuaj pak nga këto udhëtimet që kemi edhe dy tjera që duhet të zbulojmë. Cili është vendi realisht më i preferuar që ti preferon të pushosh ose edhe pse jo ta eksplorosh? Sardenja i vetmi. Okej. Okay. Është një nga dashuritë e mia. Edhe kam shku për qef, për hall. Kam shku shpesh, domethënë më pëlqen shumë. Është realisht është një nga vendet më të bukura për mua, sepse ke shumë variacione atje, e do detin me rër të bardhë. E kemi rër të bardh, e do detin me gura, e kemi me gura. E do detin me rër të kuqe, e kemi rër të kuqe. Po, e do detin me bronzato. Po pse jo me një bronzator, lejojmë vetë. Është shumë i bukur se ndryshe nga Mykonos apo këto trendet e fundit apo
Mykonos dhe Santorini janë shumë të bukur, po për mua Sardenja është numër 1. Është nona kur e thon. Nuk e ka atë jetën e zhurmshme shumë siç e kanë këto, siç e ka Mykonos për shembull, po unë e preferoj më shumë Sardenjën sesa atë. A shpenzon shpesh për udhime? Po, deri para ca kohësh, kur isha pak më e vogël, shpenzoja shumë për rroba. Okej. Okay. Tani kur e mendoj them sa idiote. Si kam shpenzuar për rroba? Tani shpenzoj vetëm për udhime, zemra. Okay. Dua të eksploroj, dua të provoj, të shikoj, të marr kultura, të vendeve të ndryshme, të provoj ushqime të vendeve të ndryshme. Po, këtu jemi, dakord, kjo është fantastike, pse un kam një shprehje, mos ha për të shijuar, po ha për mos ha për të ushqyer, po ha për të shijuar. Fantastike. Po. Nëse domos Italia pastaj është nona e shijimit, absolutisht, pse ke gjithçka, më e mëni herë kam ikur sigur jam unë i ftuar. Kam ikur një herë në të 15-16 të mia vetëm në Itali, një 2 javë, me 500 euro dhe më beso. E kam marrëjuar të gjitha vetëm për ushqime. Vetëm për ushqime. Sigurisht shtëpisë duhet mjeftim më shumë lekë se si do jetoni jo, ato 2 javë. Edhe un tani vërtet po i shijoj pushimet sepse nuk duket shpenzimet kota. Shpenzoj gjithë kursimet e mia, mos shkoj të shikoj një vend ndryshe, marr një energji ndryshe, njoh njerëz të rinj. Të provoj, si thash, shije të ndryshme dhe çka ti shpenzoj për rroba, për shkak se për çanta apo për, po di unë, dukem. Asnjëherë në botë ke këtu sa kurme, dush. Kurme. Dhe nga kurme më zbulo vendin tjetër që ke përzgjedhur, patjetër ke histori të tua. Një nga vendet të tjera interesante. Un jam shikoj pavarësisht se Sardenja është një nga vendet që un nuk do i thoja kurrë, jo. Po realisht besoj se kam parë goxha plazhe në Evropë të paktën, po për mua mbetet e preferuar Greqia. Okej. Okay. Për pushime. Sepse ndoshta edhe nga që atje ato janë çik më afër në Ersim si kemi një temperament, kemi një temperament, një edhe po ndryshe prap nga shumë breza tani që pëlqejnë Mykonos apo un preferoj Paksus, Antipaksus. Është një nga ishujt që unë prefer... asnjëherë në timin e Paksus. Është shumë afër me Korfuzin, është gjysmëore me traget nga Korfuzi. Dhe është një ishull shumë interesant, është një ishull që ka shumë anglez dhe italian dhe është shumë i bukur. Është për mua hyn tek ishujt e preferuar. Nga natyra besoj, po edhe nga edhe nga dhe historia që mblidh shumë po që ma kujtove se harrova është sepse një mbasdite të bukur me shoqërinë shkojmë në një gji, zbuluam një gji shumë të bukur dhe kishte shkëmbinj dhe si njeri që dua të provoj çdo gjë pa marr parasysh rrezikun. Okay. Ishin sa shkëmbinj shumë të lezetshëm dhe tham do shkojmë te ato shkëmbinj dhe do hidhemi dhe bëm ja 2-3 herë këtë punë. Herën e katërt filloi një fortun, një dall dhe më e bukur është që ne u hodhëm në det, po nuk po dilnim dot më. Ua, fantastike. Se nuk na linin dallgët, shkonim as në breg dhe breg, as në dhe ka qenë një peripeci sa nuk di, domethën arriti një moment që nuk dolëm dot më nga deti aty kur donim të shkonim, po kemi marr, domethën kemi ngjit nëpër shkëmbinj dhe kemi zbrit gati 1 orë në këmbë nëpër ferra derisa arritëm te vendi ku ishim. Dhe fajtore për këtë kush ishte? Ishte ideja ime që të hidheshim te shkëmbinj, domethën. Që mos u bëf, që mbas kësaj dite shoqëria nuk më dëgjon seriozisht idetë mia. Fantastike, domethën Albana është nga këto njerëz që ti mund të humbësh edhe makinën edhe gjithçka nëse nisësh për udhim, po patjetër. Përfundojmë në anën tjetër të ama është interesante se ke çka kujton. Nuk është boring. Nuk është boring asgjë. Me vërtet. Fu. Po dhe vendi i fundit ka ngjetur, më duket. Vendi i fundit është një prall, është Hallstatt. Okej. Okay. Është një qytet, mund ta quaj, po as qytet as fshat, është në malet e Austrisë. Është vend që shkohet për ski. Është një nga fshatrat ose qytetë, se nuk mundim të mundi them fshat, është shumë i bukur. Është buz, është gjithaj ndërtuar buz një liçeni shumë të bukur në majt malit.
dhe është një nga vendet prall, për mua prall. Domthonë, siç e kam, siç mund të imagjinojmë prallat, ata e shikon realisht. Okay. Është shumë shumë i bukur. Ne mund të të pyesim. Ju ja këshilloj bile se është një nga vendet, nga 10 vendet më, hyn tek 10 vendet më të bukura në botë. Më interesantët, jam. Ne kuptoj, për të parë pra dhe po, për të shijuar. Albana, faleminderit shumë yll për këtë bisedë. Të sinqert do ta quaja dhe shumë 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 aventureske. Të du fort. Ditë të mbar edhe besoj do të shohim edhe këtë të premte pse këtë premte. Këtë premte në fakt po. Besoj do më shikosh të shtun në thuja në sall dhe të diel në TV. Të premten në sall dhe të diel në TV, shtunën nuk ka. Ashtu s'ka që kemi pushim. Do më shikosh edhe për të sa kohë gjat. Bravo. Derisa të të mërzitë. Ashtu. Atje, jo ke unë. Thuaja popullit. Derisa t'ju mërzitë. Ashtu. Po dhe po mërzitën nuk e lëshojmë dot. Ishim Albana Perhatin, do të largohemi tani se vin lajmet. Kam një ftuar speciale shumë shumë veçantë pas pak. Nuk ja u zbuloj se jam akoma në mëdyshje. Do vi apo jo. Se bëj shaka. Kalojmë tek Espacio en tu corazón, Enrique Iglesias. Live from Tirana.